sepse banda thot unë të jap kaq vota, po do më vësh polin. Më kupton? Dhe poli pasaj ka detyrime tjere tjere. Dhe ne, dhe që të rikthejmë të durë, si ti duhet të kuptosh në gjithë të situatë, duhet të kuptosh edhe një gjë që për shembull atje në Durrës, në ditën e zgjedhjeve, është gritur një alarm, ne që jemi gazetarë, e mbajmë vend, dhe në mes ditës është gritur një alarm sepse rrezikoi dhe mandati kryeministrit. Duhet kujtojmë që një mandat i opozitës në atë kohë LSI-a është nuk është futur për 70 vota. Në qose, do të thënë, është bërë diferenca aq e hollë për 70 vota, qose do futej një i LSI-s në Durrës, ngele jashtë sepse kishte futur veten të tetin, sepse shtati ishin sigurt, ishin këta të krimit ishin futur listën e. E sigur ngele jashtë vetë kryeministri i Shqipërisë dhe u ngrit një alarm atëherë, një mobilizim i PS-s në dukje, por që edhe i këtyre grupeve, domethënë dhe prandaj sepse çypi aty për shkak ka marrë 7000 vota, po me këto grupe merrte edhe 12, sepse pastaj u shpërndan votat që të futej dhe kryeministri. Dhe kjo është skema, kjo është e vërteta. Po bre, qartë. Kjo është e vërtetë. Prandaj them çfarë do të prodhoj çështja e çyrbjes, çfarë do të sjell, çfarë do të çojmë, çfarë do të zbardhet nga ana e SPAK. Ka hapi rrugën e këtyre krimeve, kemi për herë të parë hapi rrugën e krimeve elektorale dhe të kësaj, dhe këto gjitha pastaj tërhiqen fijet dhe dalin. Aty do të dalin dhe shumë historira të tjera. Të njëjtat gjëra do të dalin. Historira të tjera të kujt tipi, Poli? Po të tipit bashkëpunimit të politikës me krimin e organizuar, dhe nuk bashkëpunon kot, dhe krimin nuk të futet kot në atë histori. Dhe kemi të bëjmë që po të futesh në thellësi, kemi të bëjmë që të njëjtën gjë kanë bërë edhe me palën tjetër në zgjedhjet të caktuara. Sepse në brezin tim si gazetar, gjithë ta emra që ne i quajmë kapo ose biznesmen të mëdhenj e tjere tjere, dikur kanë qenë një krim ordiner. Po si u fuqizuam? Po, kanë qenë fare ordinerë. Si u fuqizuan? U fuqizuan duke u kthyer në biznesmen. Po si u kthyer në biznesmen? Duke kontribuar në zgjedhje, duke kontribuar në pushtetin ose në të dy palët, ndonjëherë ka nga ato organizata që punojnë për të dyja palët. Diçka më shumë për atë që ka shanse për të fituar më shumë. Dhe pastaj në ato 4 vite, ta marrin toka, ta marrin lejë ndërtimi, ta marrin garanci, këta vendosin shefa, vendosin shefa policie, këta vendosin shefa hipoteke, këta vendosin shefa tatimesh. Dhe në këtë kuptim normalisht që kjo të fuqizon dhe ky lloj fuqizimi, duhet të kujtojë lirë, pse thot? Dhe jo më kot të erdhi, se këtu nuk u kaloi kështu, krye prokuroria belge, dhe kush është shqetësimi në perëndim? Duhet të rikujtojmë se në të paktën në 4-5 raportet e fundit të departamentit të shtetit, po dhe në raportet e Europolit e tjere tjere dhe të Interpolit, thuhet që Shqipëria është kthyer në një bazë logistike të krimit të organizuar. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë, dhe ky është qësimi, kjo do të thotë që godasin belgët atje, kishin një gjyqë të jashtëzakonshëm këtë radhë, dhe e fjalë për qindra kilograma dhe tonelata droge dhe qindra milion euro, godasin atje, godasin Gjermani, godet dea në përbot. Dhe kur vjen puna, zakonisht në kriminologji, kur goditet një organizat dhe i kapet një sasie madhe mali dhe i sekuestrohen parat të shumta, ajo mbaron, ose do pësohet, çfarë ndodh me krimin shqiptarë? Goditet në Belgjikë dhe vazhdon edhe nga burgu, edhe pasi është goditur, edhe pasi është kapur mali, vazhdojnë një lloj aktivitetin. Dhe pse? Sepse këtu janë biznesmen, sepse këtu ndërtojnë, këtu kanë resorte. Është krijuar habitati, po thoni, kanë kushtet për ta bërë diçka të tillë, kanë mundësinë. Dhe ky është qëllimi, dhe krye prokurora belge për këtë punë ka ardhur. Dhe kur thot departamenti i shtetit që është bazë, kush ta krijon ty rehatin e bazës logjistike që ndihmon ata andej, se parja e madhe bëhet andej në fakt. Apo ja. Dhe kush ta jep? Ta jep ty sepse ti vjen këtu parën që e bën në Belgjik me trafik kokaine, ti e bën pallat këtu. Apo ja. Ti e bën biznes këtu, ti e pastron këtu dhe pasaj ushqen prapë andej për të vazhduar aktivitetin. Dhe ky është shqetësimi për të prerë këtë
këtë lloj zinxhiri. Dhe kjo është kuptimi i fjalës bazë operacionale, më sa. Bazë operacionale. Imagjinoje si shketi aty mbrapa regjim që merret me operacionin e misioneve dhe kështu është kthyer Shqipëria, por këtë bazë operacionale e bën vetëm me ndihmën dhe me lejen e shtetit. Deri kur kështu, Poli? Jemi drejt rrugës së çmontimit, dhe vetëm durim, sepse nuk mundet të bëhen gjërat kaq shpejt. Kemi dëgjuar ndonjëherë tani ka vullnet politik apo do t'ja lëmë gjithçka në dorë spakut, se duket se i gjithë vështrimi edhe shpresa është tek ajo godin. Vullneti politik në Shqipëri mungon. Jo mungon, por është sabotues. A e peti, e pe përfaqësuesin e spakut kur u diskutua për buxhetin, nuk kishin lënë mangut 1 milion euro. 1 milion euro kishin kërkuar për çfarë? Për burime. Sepse do shtojnë dy njerëz te BK-ja, dy njerëz atje, tre njerëz atje. Qartë. E kupton? Një shtet, një qeveri që e çon një rrugë 30 milion, 20 milion euro një kilometër. Qartë. Spas ka 1 milion për këtë strukturën. Ky është sabotimi. Lere pasaj luftën i bride, presionin mediatik, politik që bëhet në çdo studie kundër spakut. Dhe spaku, përveç vullnetit ligjor që e ka me kushtetut, është, duhet ta themi hapur, ka përkrahen dhe ka vullnetin politik të SBA-s dhe Bashkimit Evropian. Dhe kaq, kjo është e gjitha. Se po ti për vullnetin e këtyre, këta janë në kontradikt me spakun. Këta janë spaku për këta është krijuar, nuk është krijuar për ne të dy lirë. E kuptoj, po. Edi Rama ka qenë po, në 2018, sa Berisha ka qenë 1991. Poli, po me kaq kohë të mbetur të spak, a do të arrijë që ta pastroj Shqipërinë nga krimi edhe e lidhjet e politikës me të. Çfarë do të ndodh? Sipas te me këtë strukturë. Spaku nuk ka mision të pastrojë politikën. Sepse ndonjëherë gatrohet. Spaku nuk bën politikë. Është të gjitha këto janë dashakeqësia. Jo, sundon korrupsionin. Po korrupsionin në këtë vend e kanë bërë politikanët edhe rrjedhimisht. Pikërisht nga kjo klasë politike, për shkak kur dëgjon debate rrave. Pse ose sasie? Pse më shumë majtas, pse më shumë djathas, kur e ka radhën, po më ta kur e ka radhën Edi Rama. Po më thuaj çfarë date, do të çarore. Këtë është budalleqe. Jo, dakor, të pyeta për tjetër gjë. Tash sa kohë duhet spak? Se e dim që spaku jetën e ka të përcaktuar apo jo. Ta kanë 30 vjet. Këta kanë 30 vjet dhe ne kërkojmë brenda 2-3 vitesh. Spaku është një strukturë e cila edhe si kur të ambyllësh sot, letrat t'ju a ka bërë shumicës. A, pra janë atje. Letra që ku, o pikrishme. Edhe si kur të marrin të vënë vlezrit atje, që ndodhi me timin e Ilir Metës? Një përgjim që ndërpret, sepse zduhet të vazhdonte, sepse doli Ilir Meta për atë 200.000 eushin me Ismailen e famshu, u mor, ndërpre, u fut në cep, po doli prap. Nuk u mbasin. Këto letra janë departamente shtetit, janë për këta flasë kryesorë, janë zyrat tjera, janë ati që s'ka burnëne, si kur të marrin të qojnë vlezrit dhe motrat dhe nuk i shbejnë do. Kështu që në këtë kuptim, këtu gjithë lufta është që këta të arrin pikën që njerëzit të kuptojnë dhe të mësojnë që prokuroria, sepse, dëgjo, edhe me ligjin, me kushtetutën asaj dhe një prokuror i thjesht i lirë, e ka fuqin, për shembull në përmet, ku duash, e ka fuqin të hap direkt pa pyetur as krye prokurorin, as njëri tjetër, të hap direkt e tim për kryeministrin, apo presidentin, apo për këtë doj. Dhe kjo është fitoria e madhe që të paktën këta e kanë futur në shina dhe duke ecur në këtë drejtim deri në fund të mandatit që dhe mund të shtyhet, sipas. Për këtë pyeta, do të shtyhet apo jo? Është shumë e vështirë me këtë klasë politike. Këto duhet, dëgjo, unë kam folur njërë me një, po të atregoj këshu, për para pa kosh, unë e kam patur këtë shqesimin, do mësën që, sepse her pasere duket si kur këta e mbysit. Her pasere dhe të kryojt perceptimi dhe unë që jam më optimisti në përpunën e spakut apo këshu, her pasere e ndjeja të që këta e kanë të rethuar, e kuptom, dhe nuk shikoj vetëm, dhe nuk nisem nga vetëm këto që shikoj. Këto që dëgjoj, nga të bërtiturat e tyre. Por qëfar bëjnë në realitet, mbrapa skenë u underground,
Dhe në këtë kuptim, ai Mihu, se po flasim shumë, tha, dëgjoj, tha, kjo tha reform, tha, është krijuar për këtë klasë politike, dhe kjo tha, ka të vetmi rrezik, tha, që nuk mund të vazhdoj gjatë të bashkëtoj me këtë klasë politike. Do të thënë, sepse kjo është krijuar për atë parlament që e votoi, e kupton, për ata që e votuan 2016, për të tuar ata. Por, në qëse zgjatë shumë kohë kjo bashketes, atere, një, o njëra o tjetra duhet të eliminohet. Që me gjasa e ka shansin, spaku në kuptimin, se po të duan ata, në qëse ata, e ka, po të duan ata, mblidhen dhe e shkrin spaku, ju a tha domanin që se të kujtojt. Ju na krijuat, ju tha deputetve ati, ju dhe na shbeni. Beni si të doni. Çështja është që, çështja është i lirë, që ta mbyllë se ndoshta e zgjata, çështja është... Kam edhe një pyetje tjetër, prandaj doja që të shfrytëzoja kohën. Po, okay, po kjo është domethënë, ata tani janë në një qytet, jeta vdekje.